lidhen fshatrat me infrastrukturë rrugore. Është në përfundim të punimeve në asfaltim të rrugës të gjatë mbi 5 kilometra e cila lidh fshatin Lum i Madh me Stanocin dhe magistralin Vushtre Prishtinë. Bashkësia lokale Stanocit është duke e përmbyllur me sukses rregullimin e infrastrukturës rrugore të saj. Siç njofton përfaqësuesi i banorëve të fshatit Naim Hyseni, asfaltimi i rrugës që lidh këto dy fshatra është në përfundim e sipër. Mendoj që kjo bashkësi e fshatarëve me sukses po arrin të rrëmbullaksojë rregullimin e infrastrukturës së saj rrugore, thot Hyseni. Drejtori i Drejtorisë Komunale të Shërbimeve Publike, Sami Strefe, njofton që projekti i asfaltimit të kësaj rruge, të gjatë 5100 metra e të gjerë 3 metra, ka pasur koston prej 192.000 euro. Ai ka fjalë miradije për dinamikën e zhvillimit të punimeve nga punëkryesi konsorciumi i kompanive Bislimi dhe Drini. Banorët që gravitojnë përgjatë tërë kësaj rruge me asfaltim të saj po përfitojnë mjaft, pasi ata edhe janë bujqë të vyet. Dhe është duke rrëmbullaksuar një projekt mjaft kapitali mundshëm i cili drejt përse drejt ndikon në banorët e këtij fshati, pasi që edhe disa prej tyre janë fermer shumë të mirë dhe të vyshëm e cilët ndikojnë në ekonominë dhe zhvillimin ekonomik të komunës sonë. Gjërsa rruga është një lehtësim e perspektiv për ta, mendon drejtori Strefe. Pronari kompanisë punëkryese Drini, Isa Gashi, shprehet të jetë i kënaqur me bashkëpunim me komunitetin e fshatrave, por edhe institucionet komunale për realizim të projektit. Kemi pasur ca të lashe të vogla gjatë përgatitjes së trasës së rrugës, por i kemi të i kaluar të gjitha duke bashkëpunuar me të gjithë, thot Gashi. Ai shprehet të jetë optimist që punimet në këtë projekt t'i përfundojnë para kohe. Ne tashmë kemi asfaltuar mbi 3 kilometra rrugë nga ky projekt, gjërso tani jemi duke përgatitur pjesën tjetër të rrugës për asfaltim, thot Gashi. Drejtori i Strefi thot që pushteti lokal t'i këtë i kaluar të gjitha parashikimet e investimeve kapitale në këtë bashkësi lokale, e cila veç po urbanizohet si tërsi. Investimet e kryera në këtë anë kanë ndikuar direkt në rritjen e mirëqenjes së banorëve dhe rritur zhvillimin harmonik të tyre, përfundon i Strefi.